informacionet më të fundit lidhur me këtë ngjarje. Ndërkohë, vijojmë lajmet pas vrasjes së efektivit forcave shqiponje në Vrus Senalia në fshatin Baltës nga 23 vjeçari Jazgan Mënica. Ka reaguar edhe drejtori i policisë së Fierit Lorenz Paganika, i cili ka hedhur poshtë motivet e gjakmarrjes. Përsa bërimi dijes se paraprakisht dyshohet se vrasja është kryer pas një konflikti të çastit. Gjithashtu Paganika i ka bërë apel autorit dhe familjarëve të tij të vetë dorëzohen polici. Si që jeni bërë me djeni, rreth orës 13:20, policia ka marrë një optim për një ngjarje të rëndë. Fillimisht është marrë për të shtena me armë, dhe të plagosur. Pas verifikime, rezulton që ishte plagosur në ramë zjarë dhe ka ndëruar jetë një punojnë si policisë në Vrus Senalia, i cili shërbente në policinë e Fierit prej 4 vitesh dhe në forcën Shqiponja prej afro 2 vitesh. Autori është Jazgan Mënica, banues në Sulej. Jemi duke punuar intensivisht për të kapur autorin. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje familjarëve, autori të vetë dorëzohet pa pasoja, se zbatimi i ligjit dhe jetë mjaft i ashpër. Keni hyrë tratativa për dorëzimin? Edhe tratativa, edhe me informacione dhe me kërkime. Me sa pluma është shëlluar? Akoma. Me cilat janë pista kryesore të reagimit? Jashtë pista kryesore është për motive të çastit. Nuk ka lidhje me këto që janë ngritur për probleme asmërie. Nuk e dim akoma. Makina është kanë ditë ka qenë. Makina e autorit është gjetur. Faleminderit. Ka qenë një motiv i një konflikti çastit. Paraprakisht, janë informacione paraprake. Nuk ka marrë edhe si shkoi. Jo, nuk përmi. Një krim në familje ka ndodhur.